Policia pranon rritjen e kriminalitetit në vënd. Gjatë analizës vjetore, Policia e Tiranës deklaroi rritjen e numrit të veprave penale, por edhe rasteve të zbuluara prej tyre. Kështu, vetëm gjatë vitit 2012 në kryeqytet ka ndodhur rreth 8000 vepra penale dhe rreth 122 më shumë se një vit më parë. Krerët e policisë po uan se më problematik janë sektorët e krimeve të rënda, krimeve financiare dhe sektori kundër lëndve narkotike. Krahasuar me vitin 2011, evidentohen 122 vepra penale më tepër se në vitin 2011. Gjatë vitit 2012 evidentohet jo vetëm rritje me 23% e numrit të vepra penale në fushën kundër drogave, por dhe rritje e sasisë të drogave sekuestruara në krahasim me vitin e kaluar, duke patur sekuestruar 7.5 herë më shumë heroin, 2 herë më shumë kokainë dhe 30% më shumë kanabis sativa. Ndërsa analiza e policisë së Tiranës u përshëndrua tek arritjet, Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit pranoi shtimin e problemeve tek qytetarët. Duke u shprehur kritik, Hysni Burga i kërkoi nga efektivet e policisë të mos fshehin veprat penale dhe as të neglizhohet me telefonatat e qytetarëve. Nuk duhet të ndalemi dhe të frenohemi nga konceptet dhe mentalitetet e vjetruara për të fshehur veprat penale. Çdo thirrje telefonike për ndihmë, 90% e tyre janë vepra penale. Dhe këm gull në këtë pik për evidentim, regjistrim të çdo vepre penale që ndodhet në drejtor Tiranës apo gjithë Shqipërisë. Mos marja kallëzimit dhe mos regjistrimi, evidentimi dhe ndjekja tyre për mua përban vepre penale, shpërdorim të tyre të punojësit policisë. Duke kërku arritjen e shërbimit dhe besimit e qytetarët, kreu i përgjithshëm i policisë së shtetit kërkoi angazhimin e efektivave të policisë, veçanërisht këtë vit elektoral. Gjatë vitit 2012 janë evidentuar rreth 530 raste për trafik të lëndve narkotike, 323 vepra të rënda penale dhe 380 aksidente rrugore.